الحمد لله رب العالمين أظهر العجائب في مصنوعاته ودلنا على عظمته بمخلوقاته نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة فجزاه الله عنا وعن المسلمين كل خير صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم الله جل شأنه وجل جلاله أفلن درهم Allahu në madhrojmë, prej ti ndihmë, mëshirë, falje për mëkatet tona kërkojmë. Bi pejgamberin tonë, Muhammedin, salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë, dhe dëshmojmë se nuk ka zot tjetër të vërtet, që meriton të adhurohet përveç Allahut. Dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgojmë e shpadin e fundit, Kur'anin famëlartë, që të na udhëzon në rrugën e jetës së lumtur në këtë dunja dhe në rrugën e lumturisë së përhershme në ahiret. Fjalët më të vërteta, këshillat më të mira janë libri i Allahut. Udhëzimi më i mirë është suneti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar vëllezër, i gjithë universi, çdo gjë që ekziston e madhron Allahun subhanahu wa taala. Allahu Gjeleshanuhu në livën e ti famëlar thot Tu sebbihu lehu semavatu sebë Wal ardh Wa men fi hinne Allahu në madhron Qfar 7 katë qie që jënë bineve Toka e madhron Dhe qfar gjdo loj krijese që egziston Në këto e madhrojnë Allahu subhanahu wa ta'ala Pastaj thot Wa imin shein illa ju sebbihu bihamdih E nuk ka gjë që ekziston e që nuk e madhron Allahun subhanahu wa taala, walakin por ju nuk e kuptoni mënyrën se si ato krijesa e madhrojnë Allahun xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. E vetmja krijesë që kren, që do të thon nuk e madhron Allahun me vetë dëshirë, e cila e haron porosinë për të cilën është krijuar, është njeriu. I cili nëse e krahasojmë me gjithë ato krijesa të mëdha që janë përreth neve, është më i vogël se sa grimca e atomit. Prapë se prapë, nga mendjemallësia e tij, nga ignoranca e tij, refuzon ta madhron Allahun subhanahu wa taala. Prandaj ne si besimtar, që e kemi dëshmuar imanin ton dhe kemi deklaruar se jemi musliman, duhet ta kemi parasysh se në këtë rrugë duhet të qëndrojmë besnik deri në momentin e vdekjes, deri në momentin kur do largohemi nga kjo dunja. Dhe duhet të mundohemi t'i veprojmë ato gjëra që prej neve i kërkon Allahu Gjeleshanu dhe të largohemi prej gjërave që i ndalon Allahu Gjeleshanu vë Gjele Gjelalu për me në ndihmu Zoti i Gjithësis që të jemi besnik dhe kësaj rrugë në ka dërguar shumë shenja prej shenjave është të madhërisë Allahu Gjeleshanu është edhe djeli i cili në nxeh edhe në ngroh Ky djel tashmë ka filluar me shfaq fuqinë e tij, edhe ka filluar vapa dhe nxehti i madh i verës. Dhe ky nxeht apo kjo vap është një mësues shumë i mirë, por për ata që marrin mësim. Një ditë Omer ibn Abdulaziz, rahimahullah, mor pjesë në një xhenazë. Dhe e pa se si njerëzit kur afrohen tek varrezat, secili filloi me kërku hije. Edhe filloj me kërku si me hik nga pluhur i cili u bë duke u gropu vari Kure pa këtë, filloj me qajtë dhe tha Shikoni njerëzit
e marin këshillën e diellit dhe nxehtit sot në këtë ditë të nxehtë, por nuk e marin mësimin e nxehtit për me uruajtur nga një nxeht i cili është shumë më i madh dhe shumë më i ashpër se sa nxehti i kësaj dhunjas. Secili u mundua ta merrë një hije sepse e din se dielli është i dëmshëm. Edhe nxehtësia ndoshta shkakton shqetësim tek njeriu, po ashtu e pluhri shkakton diçka që është shqetësim për njeriu. Edhe morën këtë këshill, u larguan, por nuk mundohen që të largohen nga rruga e cila i çon drejt dënimit të madh me nxehtin edhe me zjarin flakërues të xhehenemit. Allahu xhaleshanuhu në Kur'an e tregon rastin e disa njerëzve të cilët nuk dëshiruan të dalin në luftë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte betejë e Tebukut. Ishte në kohën kur nxehti ishte më i madh, në kulmin e nxehtësisë. Edhe ata thanë se ne nuk dalim se është shumë nxehtë. Tash është koha që ne të pushojmë, të kënaqemi me frutët që janë pjekur tash, t'i vjelim dhe të kënaqemi në hijet e palmave që i kemi. Allahu xhaleshanuhu për këtë e ka zbrit këtë ajet ku thot: Feriha al-mukhallafuna bimaq'adihim khilaf ar-rasulillah wa radu wa karihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Thot ishin të kënaqur ata të cilët mbetën mbrapa mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk dolën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në betejën e Tebukut. Dhe tha, e patën zor, e patën vështirë që të dalin dhe të luftojnë në rrugën e Allahut me pasurinë e tyre dhe me jetën e tyre. Wa qalu la tanfiru fil har. Dhe than, mos dilni, shumë nxehtë i madh, vap shumë e madhe. Çfarë thot Allahu xhaleshanu? Kul naru jahannama ashaddu harra. Thuaj, o Muhammed, vapa, nxehtësia, zjarri flakërues i xhehenemit është shumë më i nxehtë. Nëse jeni që kuptoni, nëse jeni që kuptoni, Allahu subhanahu wa ta'ala në shumë ajete njerëzve ju drejtohet dhe ju thot mendoni, analizoni dhe thot inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Në këto shenja që i shikni për rreth juve ka argumente për ata që marrin mësim, për ata që janë të zotët e mendjes, për ata që shohin. E ka përmendur shikimin. Prandaj të nderuara vëllezër, ta ruajmë vetë vetën nga harami në këto ditë të nxehta, të ngrohta dhe ta kujtojmë vazhdimisht nxehtësinë e xhehenemit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky zjarr që e përdor i biri i Ademit, domethënë njeriu në këtë dunjë, është një pjesë prej 70 pjesëve të zjarrit të xhehenemit. Ashabët thanë, po të ishte vetëm ky zjarr i dunjës me të cilin Allahu ka më na dënuar, do të ishte mjaft, se me të vërtetë është mjaft djegës edhe mjaft i vështirë. Thot, jo, ajo është vetëm një pjesë prej 70 pjesëve të fuqisë së zjarrit të xhehenemit që Allahu e ka përgatitur në ahiret. Për ka e ka përgatit? Për ka përgatit për ata që nuk marrin sim, për ata që tregojnë me ndjemallsi, që i refuzojnë këshillat dhe urdhat e Allahu xhelleshanu ve xhellejelalu. Të ndërër vlezër, a e dini se metali që mësë shumë t'i ka nevoj për zjarë që të shkrihet është një metali cili kërkon 4500 gradë Celsius në këtë dunja. Si përfaqja e djelit i ka 5500 gradë Celsius, ndërsa brendia e djelit, thojnë djetartë, këta nuk e dimi ne, është 15 milion gradë Celsius. Donë kjo është zjarë i kësoj dunjaje. Para mendojni një zjarri cili është 69 herë më i fuqishëm se sa ky zjarri i xhehenemit. Prandaj nuk është koha që të frigohemi, që të friksohemi dhe të tmerrohemi nga ky dënim me zjarri cili është i dhimbshëm, la tubqi wala tadhar, nuk le asgjë. Edhe të marrim sim dhe të kthehemi në rrugën e cila na çon drejt krahasisë Allahu xhaleshanu dhe drejt asaj të cilën Allahu Gjeleshanu e ka zgjedhë për neve si përfundimi mirë për besimtarë dhe ata që i binden fjalëve dhe urdhrave të Allahu Gjeleshanu e Gjelejelalu. Të ndërër dhezër, në fund të ajeti që filloha me i citu, Allahu Gjeleshanu thot, fel jedhaku kalilen, wal jebuku këthiren, gjeza e mbima kenu jek si bun. Le të qeshin pak, mos qeshin shumë, dhe le të qajnë shumë. Kush këta njerëz të cilët nuk e kanë kuptuar se zjarri i xhehenemit është shumë më i fuqishëm se sa çdo zjarr në këtë dunjë. Prandaj ato të qajnë më shumë,
dhe të qeshin më pak, si dënim, si shpërblim për ata që e kanë fitu. Çdo gjë që kam ndodhur është për fitim, është fitimi dhe shpërblimi dhe dënimi asaj që ne kemi vepruar. Prandaj të kemi kujdes të ndërruar vëllezër. Prej rregullave që ka të bëjë me vapën, ne secili nga ne kur vjen vapa, i ndigjojmë këshillat e mjekëve që ta ruajmë likurën. E shikova një ditë një dokumentar për një mjek i cili thotë: "Asnjëherë nuk e kam ekspozuar likurën time ndaj diellit. As kam dalë prej shtëpisë prej maskë, me pa maskë, duke dashur më mbrojt prej diellit. Ky diell i cili i ka dobit e veta. Shikoni, Allahu xhaleshanuhu na urdhon apo urdhon motrat tona që ta mbulojnë trupin e tyre si shenjë modestisë dhe për ta ruajtur trupin e tyre." Thoj ke ky mjeku është shtuar shumë kanceri në lëkur, i cili është rezultati rrezatimit nga dielli që vjen. A ne si njerëz, si besimtar, nuk e dëgjojmë këtë, edhe e shfrytëzojmë këtë stin të verës, edhe largimi për në pushime që ta shpalosin trupin ton para ndikimit i cili është i dëmshëm i dielli. Ne mundohemi apo mendojmë se krema do të na mbrojnë, por nëse Allahu nuk të mbron dhe nëse ti ata nuk e bën, nuk e kërkon mbrojtjen prej Allahut subhanahu wa taala, asgjë nuk të bën dobi nga caktimi dhe kaderi Allahut subhanahu wa taala. Prandaj të kemi kujdes zhveshjen edhe për meshkujt edhe për femrat në këto ditë të nxehta, edhe të kemi kujdes se si e shfrytëzojmë kohën, sepse koha humbet, koha largohet, dhe nëse ne nuk e mbushim atë kohë me vepra që i don Allahu xhaleshanu, atëherë do të jemi prej të dështuarve në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu xhaleshanu wa xhalle jalaluhu elushet na uzon, që të na mëshiron, që të na tregon të vërtetën si të vërtetë sa ndjekim atë, dhe të na tregon të pavërtetën si të pavërtetë dhe të largohemi prej saj, të marrim sim nga çdo send. Allahu në Kur'an kur i lavdron besimtar thotë: "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ti përkujto o Muhammed, përkujtime ka dhe në gjithësinë. Allahu na ka urdhëruar që të ecim, të shikojmë, të marrim sim, sepse kjo i bën dobi kujt besimtarve. Përkujtimi ju bën dobi besimtarve. Allahu na bën bëftë atyre të cilët i dëgjojnë fjalët, e ndjekin më të mirët dhe marrin përkujtimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.